Shantazh dhe torturë psikologjike në një shkollë fillore të Shkupit. Një nxënëse i dha 25.000 euro shokëve të klasës pasi e kërcënonin se do t'i rrihnin vëllain e sëmurë. 5 shtetas të Turqisë të dyshuar për vrasjen e studentit turk në Shtip. Hakmarrja shkak i vrasjes së 21 vjeçarit. Prindërit e viktimave nga zjarri në Koçan refuzojnë takimin me kryeministrin Kristjan Mickoski. Ministri i Brendshëm thotë se hetimi vazhdon. Të dielën zgjedhjet parlamentare në Shqipëri. Mbi 3.7 milion shqiptar do zgjedhin 140 deputetët e Kuvendit të ri. Një rast tronditës, shantazhi dhe torture psikologjike ka ndodhur në një shkollë fillore në Shkup. Një nxënëse e shkollës fillore nga zona e Bitpazarit të Shkupit u ka dhënë 25.000 euro shokëve të klasës, pasi ata e kërcënonin se do ta rrahin vëllain e saj të vogël dhe të sëmurë. Babai i saj denoncoi rastin në polici gjysmëore pas mesnatës së 9 majit. Një rast tronditës, shantazhi dhe torture psikologjike ka ndodhur në një shkollë fillore në Shkup. Një nxënëse e shkollës fillore nga lagja Bitpazar e Shkupit ishte viktime e shantazhit sistematik nga shokët e saj të klasës. Dy të mitur gjatë kohë e kërcënonin atë se do të sulmonin vëllain e saj më të vogël, një fëmijë me probleme shëndetësore nëse ajo nuk do t'i jepte para. Nga frika dhe nën presion të vazhdueshëm psikologjik, e mitura merrte vazhdimisht para nga shtëpia e saj. Shuma totale që ajo u dorëzoi shokëve të klasës arriti në 25.000 euro, gjë që pati pasoja të rënda për buxhetin e familjes. Rasti u raportua në polici nga babai i saj, një banor 52 vjeçar i Shkupit, të premten pak pas mesnatës. Sipas policisë, kërcënimet dhe shantazhi zgjatën për një periudhë të gjatë kohore. Në orën 00:30 në SPB Shkup, një 52 vjeçar nga Shkupi ka raportuar se vajza e tij e mitur, nxënëse e një shkolle fillore në zonën e Bitpazarit të Shkupit, për një kohë të gjatë kërcënohej nga dy shokë të klasës se do ta sulmonin fizikisht vëllain e saj të vogël, i cili ka probleme shëndetësore nëse nuk u jepte para. Sipas denoncimit, ajo në disa raste u detyrua t'u jepte para, duke i marrë nga shtëpia gjithsej 25.000 euro. Ministria e Brendshme njoftoi se po merren të gjitha masat e nevojshme për zbardhjen e plotë të rastit. Prindërit e fëmijëve janë gjithashtu të përfshirë, si dhe shërbimet profesionale në shkollë. 5 persona, të gjithë shtetas të Turqisë, janë të dyshimt për vrasjen që ndodhi në një lokal në Shtip. Të dyshuarit janë sjellur para gjykatës, ndërsa prokuroria ka nisur procedurën hetimore. Sipas informacioneve të para, viktima dhe autori kanë pasur mosmarrveshje për një periudhë më të gjatë, ndërsa motivi i vrasjes ka qenë hakmarrje. Prokuroria ka kërkuar që të gjithë të dyshuarve t'u caktohet masa e paraburgimit. Prokuroria Themelore Publike në Shtyp ka hapur procedurë hetimore ndaj 5 personave në lidhje me vrasjen që ndodhi më 8 maj në një lokal të qytetit. Në lidhje me këtë rast dyshohen 5 persona, ndërka që dyshuari kryesor 21 vjeçar akuzohet për vrasje me paramendim dhe nga hakmarrja, si dhe tregti e pa autorizuar me armë. Të gjithë të dyshuarit janë shtetas turq, 3 prej të cileve kishin vendbanim të regjistruar në Shtyp, ndërsa autori i vrasjes dhe një nga bashkëpunëtorët nuk kishin vendbanim të regjistruar në vend. Ekziston një dyshim i bazuar mirë se i dyshuari kryesor, një burr 21 vjeçar, bleu një pistolet kalibri 9 mm me modelin dhe numrin serial të fshirë nga një person i panjohur për 1.100 euro në fillim të këtij muaji në Shkup. Pastaj me atë armë më 8 maj në mbrëmje në një kafe bar në Shtip, ai me dashje dhe për hakmarrje të pamatur i mori jetën një personi, gjithashtu një shtetas turk me banim në Shtip. Më tej prokuroria ka sqaruar se viktima dhe autori kishin caktuar takim përmes aplikacioneve celulare për të zgjidhur mosmarrveshje që kishin mes vete për një kohë të gjatë, por pas një bisede 15 minutëshe në restorant, i dyshuari shkoi në banjo dhe doli menjëherë, pastaj te dera që ndante pjesën e hapur nga ajo e mbyllur e kafenes, nxori armën dhe qëlloi disa plumba në drejtim të viktimës, duke i shkaktuar atij plagë të shumta me armë zjarri nga të cilat më vonë vdiq.
Po atë mbrëmje, 4 të dyshuarit e tjerë, 3 burra dhe 1 grua, të gjithë të moshës 22 deri në 28 vjeç, ndihmuan autorin e krimit pas kryerjes së krimit, për të cilën parashihet dënim me burg të përjetshëm. Në një lokacion ende të pavërtetuar në Shtyp, e hipën në një makinë BMW të drejtuar nga vajza e dyshuar dhe të gjithu nisën drejt Shkupit. Në pikën pagesore Miladinovci në autostradën Shtyp-Shkup, ata u ndaluan nga një patrull policie dhe tentuan të arratisen, por u arrestuan. Të gjithë të dyshuarit janë sjellur para gjykatës në Shtyp, ndërsa prokuroria i propozoi gjykatësit të procedurës paraprake në gjykatën themelore në Shtyp, caktimin e masës së paraburgimit për personat e dyshuar. Ftesa e kryeministit Mickovski drejtuar familjarëve të viktimave të tragjedisë së Koçanit është refuzuar nga këto të fundit. Takimi ishte planifikuar që të mbahet më 13 maj në qeveri, megjithatë familjarët thonë se ftesa është dërguar vonë, ndërsa ata kanë kërkuar që një takim i formatit të tillë të mbahet në Koçan. Nga ana tjetër, ministri i Brendshëm Pançet Toshkovski thotë se ende po vazhdon dëgjimi i dëshmitarëve në lidhje me këtë rast, megjithatë ai tha se nuk ka më tepër detaje që do t'i ndante me opinionin. Familjet e të rinjve që humbën tragjikisht jetën në zjarrin e 16 marsit në diskotekën Puls në Koçan, refuzuan ftesën e kryeministrit Kristian Mickovski për një takim të caktuar më 13 maj në Shkup, në një njoftim dërguar mediave. Prindërit theksojnë se arsyeja e refuzimit është vonesa e ftesës, pasi ata tashmë më parë kishin kërkuar që takimi të mbahej në Koçan. Familjet në letrën e tyre gjithashtu sqarojnë se qëndrimi i tyre nuk është shprehje e një konsensusi të plot, por pasqyron mendimin e shumicës mes tyre. Ne konsideruam propozimin për takim në Koçan si të arsyeshëm dhe të justifikuar, veçanërisht sepse disa prej prindërve nuk janë në gjendje të udhëtojnë për shkak të pasojave të tragjedisë. Kjo është mënyra jon për të shprehur dhimbjen, për të kërkuar drejtësi dhe për t'ju kujtuar institucioneve se nuk duhet të lejojmë që një tragjedi e tillë të ndodhë sërish. Nga ana tjetër, ministri i Brendshëm Pançet Toshkovski ka deklaruar sot nga Shtipi se në lidhje me tragjedinë në Koçan po ndërmerren aktivitete sipas udhëzimeve të prokurorisë dhe aktualisht po merren në pyetje një numër dëshmitarësh të cilët janë të lidhur me ngjarjen penale juridike. Në këtë moment hetimi është ende në vazhdim, po mblidhen dëshmi dhe veprohet sipas udhëzimeve të prokurorisë publike. Sapo të ketë zhvillime të reja, opinioni publik do të njoftohet nga prokuroria për të gjitha hapat që do të ndërmerren në të ardhmen. Kujtojmë se në zjarrin që ndodhi më 16 mars në diskotekën Puls në Koçan, humbën jetën 62 persona dhe rreth 200 të tjerë janë lënduar. Në lidhje me këtë rast, prokuroria ka përfshirë në hetime mbi 60 persona, në mesin e të cilëve edhe ish ministra dhe funksionar shtetëror. LSDM pret që VMRO DPMN-ja të mbështesë ligjin e propozuar për viktimat në Koçan, pasi ai është një akt humanizmi dhe solidariteti. LSDM sqaron se po i njëjti ligj mbulon edhe familjet e prekura nga tragjeditë e mëparshme në Tetov, Llaskac dhe tragjedinë e Besatransit. Partia opozitare LSDM pret që VMRO DPMN të mbështesë ligjin e propozuar për viktimat në Koçan. Ata thonë që ky projekt ligj i propozuar nga ata për mbështetjen e familjeve të prekurve nga tragjedia në Koçan është një akt humanizmi, solidariteti dhe kujdesi. LSDM thekson se qëllimi është i sinqert dhe ekskluzivisht për të ndihmuar dhe mbështetur ata që kanë humbur të dashurit e tyre, ata që janë lënduar dhe të gjithë ata që kanë nevojë për ndihmë në këto momente të vështira. Ligji parashikon mbështetje të drejtë për drejtë dhe konkrete, kompenzim financiar për familjet e të ndjerëve, mbështetje për personat të lënduar, përfshirë ata me pasoja afagjata, përfitime arsimore për fëmijët që mungojnë në shkollë për shkak të trajtimit, masa specifike në kujdesin shëndetësor, marrëdhëniet e punës dhe mbrojtjen sociale. Tutje, ata deklaruan se po i njëjti ligj mbulon edhe familjet e prekura nga tragjeditë e mëparshme në Tetov, Llaskac dhe Besatrans, me qëllim që të vendoset institucionalisht një marrëdhënie e drejtë dhe humane kujdesi për viktimat dhe familjet e tyre. Sipas LSDM-s, këto janë zgjedhje të vështira ligjore, jo për pikë politike, por për të mbështetur ata që kanë nevojë. Përkundër faktit që kjo nuk mund të shërojë dhimbje ndërmuese, ata theksuan se është vetëm një shprehje minimale e solidaritetit dhe një sinjal se shteti qëndron pranë qytetarëve të tij në momentet më të vështira. LSDM beson se kur bëhet fjalë për solidaritet dhe kujdes njerëzor, nuk duhet të ketë dallime partijake.
politike. Ndaj dhe për këtë arsye u bë në thirrje deputetëve të VMRO-DPMNE-s që të rishqyrtojnë qëndrimet e tyre dhe të mbështesin këtë ligj. LSDM është e gatshme të pranojë propozime nga VMRO-DPMNE për modifikimin e zgjedhjes ligjore, për të arritur konsensus dhe për ta bërë atë një propozim të përbashkët. 5 muaj para zgjedhjeve lokale, partitë politike veçmë kanë nisur mobilizimin. Koalicioni Vlen ka zgjedhur shtabin zgjedhor dhe paralajmëroi aktivitete intensive përgatitore për fushatën zgjedhore. Edhe pse nga ky koalicion thanë se qëllimi i tyre është mobilizimi i gjitha kapaciteteve në funksion të një fushate dinjitoze dhe fitimtare, duke se do të kemi një fushatë para zgjedhore shumë të hershme. Koalicioni Vlen ka zgjedhur Adnan Azizin për shef të shtabit qendror zgjedhor për zgjedhjet lokale. Nga ky subjekt njoftuan se deputeti Azizi u zgjodh në një vendim të marrë unanimisht nga struktura udhëheqëse e Vlenit, edhe pse zgjedhjet lokale do të mbahen pas 5 muajve. Nga kjo parti thanë se tashmë ka nisur përgatitjet intensive për fushatën zgjedhore. Zgjedhja e deputetit Azizi në këtë detyrë vjen si rezultati përvojës së tij të gjatë politike, angazhimit të vazhdueshëm në terren dhe besimit të plot që gëzon brenda koalicionit Vlen. Ky vendim synon të forcojë përgatitjet dhe koordinimin për zgjedhjet lokale, me qëllim maksimizimin e përfaqësimit dhe suksesit elektoral të subjektit. Kujtojmë se koalicioni Vlen u formua vitin e kaluar në prag të zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare. Në këtë koalicion u bashkuan pjesa më e madhe e subjekteve politike që atëherë ishin opozit. Megjithatë, rreth një viti pas formimit të këtij koalicioni, filluan përplasjet pasi kryetari i Aleancës për shqiptarët Arben Taravari kërkoi që në zgjedhjet lokale të dalin me lista të veçanta për këshilltar komunal, gjë që nuk u pranua nga partnerët tjerë të koalicionit, ndërsa të njëjtit akuzuan kreun e ASH se bashkëpunon me BDI-n dhe e shpallën të vetë përjashtuar nga Vleni, pasi sipas tyre, për ta është e papranueshme që ndonjë parti në koalicion të bashkëpunojë me Bashkimin Demokratik për Integrim. Pas këtyre zhvillimeve, Vlen ka nisur procedurat për shkrirje në një parti. Po mbyllim këtu këtë edicion të lajmeve të nderuar shikues për të takuar sërish në orat 18:55. Mirëmbëjtje deri atëherë.